Puseta kanalizimi nga të cilët të derdhen ujëra fekale dhe rrugë të mbyllura për qarkullim. Këto janë imazhet nga objekti i përballë ndërtesës së re barok të Ministrisë së Jashtme. Komuna Qendër ndërpreu punimet ndërtimore në këtë objekt. Inspektoriati ndërtimor ka obliguar investitorin Volis Proper ta ridestinoj punën për sigurimin e tokës së objekteve administrative përreth. Po shqyrtojmë nëse investitori ka përgatitur elaborat për mbrojtjen e gropës ndërtimore. Inspektorati autorizuar ndërtimori komunës Qendër ka konstatuar se në atë vend nuk ka tabelë me shenjë për llojin e ndërtimit, kush është investitori dhe realizuesi i ndërtimeve. Personat nga kompania kanë shpjeguar se tabel ka pasur përsa ajo është humbur gjatë gërmimit, than nga komuna Qendër. Ndërmarrja publiku i sjellsi paralajmëroi padinë ndaj kompanisë e cila po ndërton objektin. Zhvendosja jo adekuate e kolektorit për ujëra fekale nga kompania ka shkaktuar mbushjen e gropës me ujëra fekale. Profesori Miroslav Gërçev vlerëson si investitorët të bëjnë çfarë të duan, por nga ana tjetër edhe shërbimet e kontrollit që duhet i mbrojnë hapësirat publike janë interne. Sipas tij, gërmimi është bërë jashtë rregullave dhe standardeve. Prej kur ndodhi ajo që ndodhi, vendosin pompa poshtë dhe ujë me baltë e derdhin në bregun e qytetit dhe trotuare. Me këtë shkatrojmë hapësira publike dhe në mënyrë plotësuese bllokojnë kanalizimin atmosferik dhe fekal, si dhe shkatrojnë edhe më shumë bregun e qytetit, deklaroi Miroslav Gërçev. Ekipet ujësjellësi dhe kanalizimi tërheqin ujë nga pusetat edhe para ndërtesave të reja të stilit barok, muzeu të VMRO-s dhe para teatrit të ri.